Ministri Sali Berisha ndodhet për një vizit zyrtare traditore në Francë me ftesë të presidentit francez Nicolas Sarkozy. Kryetari i qeverisë është ftuar të marrë pjesë në samitin e Mesdheut mes përfaqësuesve të 44 vendeve. Unioni Mesdheut bashkon të paktën 750 milion banorë të kësaj zone dhe është një ide e presidentit francez Nicolas Sarkozy. Ky lloj organizimi, sipas autoriteteve franceze, do të përçojë një erë shpresë në rajon. Kryetari i qeverisë shqiptare gjatë qendrimit traditor në Paris do të marrë pjesë në festimet me rastin e festës kombëtare të Francës, si dhe do të zhvillojë një sër takimesh me personalitete të larta pjesëmarrëse në takim. Dita e sotme për kryeministrin shqiptar ka nisur me firmosjen e memorandumit me përfaqësuesin e lartë politikës jashtme të Bashkimit Evropian Javier Solana për pjesëmarrjen e trupave ushtarak shqiptar me mision paqëruajtës të Bashkimit Evropian EUFOR në Republikën e Çadit. Në vizitën e tij në Francë, kryeministri Berisha shoqërohet nga ministri i punëve të jashtme Lurzim Basha. Ky fundit zhvilloi një takim me homologun francez Bernard Kouchner. Dy ministrat sollën në vëmendje reformat e nevojshme në drejtim të integrimit evropian të Shqipërisë, situatën në Ballkan dhe veçanërisht zhvillimet në Kosovë që prej shpalljes së pavarësisë. Ata nënvizuan rënësinë e masave që duhen ndërmarrë për vënien e zbatim të udhëtrëfyesit të Komisionit Evropian në kuadër të dialogut të hapur për liberalizimin e vizave me Shqipërinë. Kouchner garantoi ministrin Basha për mbështetje të fuqishme të Francës në procesin e liberalizimit të vizave me Shqipërinë.